Masat e reja anti-Covid që kanë filluar të zbatohen nga kjo anë për çdo shtetas që futet në territorin e Shqipërisë kanë shkaktuar rradh të gjata dhe pakënaqësi në kufit toksor të Shqipërisë me Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut. Në Morinë që në orët e para të mëngjesit rradha ishte kilometrike, me 10 autobus dhe akoma më shumë mjete të vogla që doan të futen në vendin ton kryesisht për turizëm, u vendosën në rradh për shkak të kërkesave në doganë për certifikatën e gjelbër dhe testin negativ kundër Covid. Pasagjerët shprehen të irrituar sa për orët e pritjes, aq edhe për faktin që autoritetet doganore po kërkojnë teste negative edhe atyre që kanë marrë dozën e parë të vaksinës. I duket normale çndrimi? Po, është normale. Çfarë ju kërkojnë? Vërtet? Çfarë po ju kërkojnë? Testet me bu, që kanë me... E keni bu vaksinën? Kusht ka vaksinë? Me një vaksinë kërkojnë edhe teste. I duket normale. Ana i mruse është me një me vaksinë. Vaksinume me një vaksinë. Prap testi. Ndërkohë radhët e krijuara në pikat ku kryhet testi i shpejt nuk kanë asgjë të përbashkët me masat anti-Covid. Edhe në Qafthan pati pak kënaqësi nga dhjetra shqiptar të Maqedonisë së Veriut që donin të futeshin në Shqipëri për turizëm. Disa prej tyre janë kthyer në kufi, ndërsa të tjerë kanë cilësuar absurditet testimin edhe të fëmijëve 6 vjeçar. Ne dom të kalojmë ca ditë pushim në bregdetin shqiptar, po paprit mas u bllokuam këtu nga policia kufitare në hirë të Qafthanës, me pretekstin që edhe fëmijët, me thonë 6 deri 19 vjeç që kemi neve, duhet të kemi PCR test. Kjo nuk vlerësoj se është ndonjë standard që aplikohet në ndonjë vend evropian, po ja që shteti am i jonit, me thonë, na bën një shantazh të tillë. Na vjedh në mes të rrugës në ditë me diell. Unë ndërkohë që jam me profesionist mjek. Gatë të toa. Çfarë ndodhi këtu në Qafthan? Në rregulloren e shtetit të Shqipërisë lexova se ishte mbi 6 vjet andej për pasur test PCR. Ktu kur erdha në kufi më thanë që duhet bërë për fëmin 6 vjeçar test. Për testin? Testin negativ. Mirë po, kjo nuk është në rregull, se derisa shkruhet në rregullore duhet të përmbahen rregullave të dhëna. Ndërsa në pikat e kalimit kufitar me Greqinë, situata është pareqitur e qetë, pasi nuk ka patur fluks në hyrje në vendin tonë.